Tani po shkruani në frëngjisht, në Shqip nuk e një shkruajtur asnjëherë? Në Shqip kam shkruajtur e qartë kur kam qenë në Shqipëri, por dhe me thënë kur ula të shkruaj... Kur ju ka një qenë Shqipëria dhe kanë qenë shkrime, po i quaj impresionet tuajet, mbresa, reflektime, po nuk kanë qenë letërsi e mirëfillt. Le të themi që kam filluar me letërsitë mirëfillt sepse botoja poezitë e revista Pioneri. Kështu që, por kam filluar të shkruaj në tokë franceze, në moshën 28-29 vjeçare, nuk ishte fare në planet e mia që të bëshë. Por, më parë nuk ishte një nga projekte. Absolutisht, do me thonë, projekte e mia ishte piktura. Do me thonë, letërsia ose shkrimi më ka befasuar në jetën time, nuk ka më ndëruar asë njërë që të jem shkrimtare, ëndra ime ishte shumë e qartë në shpirtin tim, po si që dim të gjithë jetat befason me surprizat, ëndra ime ishte piktura. Si nisa të shkruash? Nisa të shkruaj, do me thonë, në një lloj erronse. Sepse ju thonin moshën 28 vjeçare është relativisht e madhe për dikë që absolutisht. Po. Absolutisht. Sepse isha shumë perplekse se kashi artit kontemporan, nuk gjeja vetën artin kontemporan. Në momentin unë që kur lash Shqipërinë dhe u futa në Akademinë e Bukurat Italisë, erdha me pikturën. Akademinë e Brerës, erdha me pikturën. Edhe mbajmoj një profesor i cili më goditi jashtë mase duke më thënë, piktura ka vdekur me kohë. Sepse ishin këto format... Në kuptim, të thoshtë e piktura ka vdekur? Piktura ka vdekur në kuptimin sepse ishin këto format e reja, le të themi të reja të artit kontemporan, që as të reja shumë nuk janë. Instalacione. Dhe gjitha, sepse Marcel Duchamp i ka filluar këto që 1900-ën, dhe me thonë, nuk është se ishin kaq të reja, po me gjitha të ishte, le të themi, moda e këtyre formave që quajmë artin konceptual. Edhe unë me këtë lloj arti konceptual nuk rindesha shumë. Kështë e një mërë refreni që për së vitet vazhdimisht.